për ta mbyllur Lediana. Ka shkëputi, ëh. Nuk e di nëse na dëgjon edhe një herë Lediana bashkë me Ritën. Lediana, je me ne? Po. Tani dëgjohemi, besoj, po? Dhe doja të thoja që sa do intelektuale që jemi, ka momente që vetë ne e gjykojmë njëra tjetrën. Pra, në qofë se një grua, sa po ka lindur një fëmi, që të regon një rast në këtë liber, mund të kthehet me njerën, bas dy javësh në punë, ajo sulmohet shumë, shahet shumë, fyhet, sepse i thuhet që ti nuk je një mama e denjë, ose e kundërta. Një grua zgjedh që të ri 3-4 vjetë, dhe te që i dorë dhe nga puna profesionale. Pra, në një farë mënyre, në këtë libër është feminizmi nuk është se ka brirë. Ne duhet të bashkëtojmë me të gjitha idejt dhe të pranojmë çdo zgjidhje. Rëndësishme është që çdo grua ta bëj vetë zgjidhjen e saj. Prandaj më pëlqen shumë ky libër që dhe ta rekomandoj. Faleminderit. Në shtëpim botuese Albas ka edhe përshindje, pra ullje për çdo libër? Po, shiko, librat e reja tani dihet në kohën e ekonomisë së tregut. Mund të kenë 10, 15, maksimalja 20. Ndërsa librat e tjera kemi deri në 40%, ka rast edhe 50, jo se janë libra që ka ikur vlera, absolutisht, thjesht janë libra të cilat ka kaluar, si thuash, një lloj kohe, dhe ne kemi nevojë që ato libra të shkojnë në dorë të patjetër të lexuesit. Për shembull, ne kemi një albër ku Parqet Kombëtare. Dhe është një libër që normal ka një shitje të avash, ne e kemi dhe në Shqip dhe në Anglisht, dhe për shumë për këta album kemi bërë një ullje, sepse i ka dalë çmimi shumë i shtrenjtë, por ne nuk duam të mbajmë magazin. Që unë edhe falë nga këto loj librash, sepse vlerën libri e kanë bibliotek, dhe ulljet kanë logik pasaj. Qytetarët, lezuesit kur vinë, i kanë ato me njëve dhe shajta? A kanë pritur ndoshta nga Rita këtë vit një libër? Ka dhe që kanë. Ka dhe që ka. Ka dhe që kanë, do me thënë, synime, po pasaj nga thonë, dhe ne jemi shumë kujdeshëm që një loj, si ata farmacistët që ta japin ilaçin dhe për moshën, jemi shumë kujdeshëm që të vëmë në çdo libër moshën e fëmijës që të jetë e përshtatshme me fëmijën. Lediana, ka dhe shumë njerëz dhe shumë zhurma. Patjetër, Lediana, ma pyet pak Ritën, a ndjekësit flas saj besnik për sa i përket letërsisë? A i kanë kërkuar saj që të kishte një libër gjithashtu këtë vit? Edhe përse zgjodhi, çfarë, cili ishte vendimi i këtij viti nga Rita Petro? Është një gjë e tillë që i du shumë ndjekësit besnik, lexuesit besnik. Dhe unë isha gati poja poemën e mungesës, dhe ishte momenti i panajirit që ponzitoja shumë, dhe thash një libër e ka kohën shumë të gjatë, se sa dëshira... Se sa dëshira, jam shumë i bindur që do të vazhdo në të fjalia, se jemi bërt parashikuar deri në këtë pikë. Se sa dëshira ndoshta për të patur thjesht një libër në panajir, sepse lexuesit i duhet dhënë një libër i mirë, kushdo qofsh, qofsh një personazh publik apo jo, duhet dhënë një libër i cili është i punuar mirë, që merr kohën e tij, një libër patjetër një ide mund të vijë në të qintën e sekondit, po e shprehur ashtu siç duhet, do doj kohën e saj. Edhe në herë pas here shohim që ka libra të cilët vijnë në panajir, mund vijnë për shkak të eventit edhe të kësaj dite ose këti evenimenti të rëndësishëm për libre, por jo në fakt të jeti një cilësie maksimale. Sigurisht, ka kritika, nuk e di se sa ne në fakt kemi atë kritikën letrare të mirëfillti në Shqipëri, ndoshta edhe për shkak të mungesës së saj nuk bëhet dot asnjë analizë e caktuar mbi shkrimet e çdo shkrimtari.